Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 3 deri 13 gradë Celsius, Podujevë 2 deri 13 gradë Celsius, Skënderaj 3 deri 13 gradë Celsius, Pej 4 deri 13 gradë Celsius, Prishtin 3 deri 13 gradë Celsius, Gjakov 5 deri 14 gradë Celsius, Malishev 4 deri 14 gradë Celsius, Gjilan 2 deri 13 gradë Celsius, Ferizaj 3 deri 14 gradë Celsius, Kaçanik 4 deri 13 gradë Celsius, Prizren 4 deri 14 gradë Celsius.